mbrëma të gjithëve dhe mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve këtu në Top Channel. Shohim zhvillimet kryesore të ditës. Nisma e Partisë Demokratike për vetim në politikë u rrëzua nga majoranca në seancën e fundit parlamentit për këtë vit. Palët debatuan për disa orë, ndërsa atë roqi vëmendjen fjalori Bashës, i cili në mbrëmje kërkoi ndjesë, si dhe gjatë paradites edhe atat e ish kryeministrit Sali Berisha. Byroja i të roqi atyre vëmendjen mbledhjen që u zhvillua në mbrëmje. Socialistët mbledhin të hënën kryesinë e tyre për t'i bërë gjyqin qeverisë në një moment kur si shta vetë kryeministri, studentit i dhanë një shuplak të fortë. Rama ka planuar vetë se është kohë të mëdha, ndërkohë ka ministra jo funksionale që nuk arrin për siç e tregoi rasti i fundit me ministren e arsimit. Gati gjysma e ministrave kanë mbi 5 vite pa lëvizur. Studentët kanë vendosur të ndalojnë pjesën e tyre gjatë ditëve të festës. Shumica e studentëve janë shpërndar pranë familjeve të tyre. Sot ata thanë se nëse kryeministri nuk reflekton për plotësimin e 9 kërkesave që kanë paraqitur, do të rikthehen me protesta në janar. Zbulohet fatura e paktit për universitetin që qeveria i ka propozuar studentëve protestues. Premtimet për rritjen e buxheteve të universiteteve deri në 2 fishim çojnë në 100 milion euro investimet për arsimin e lartë dhe konviktet e universiteteve. Top Channel zbulon letër këmbimin mes kryeministrave të Serbisë dhe Shqipërisë. Brnabiçi njihoi Ramës për vendimin e taksës 100% dhe i sugjeron në rishikimin e njohjes së pavarësisë. Përgjigjja e Ramës është se Kosova është e sovran dhe i pavarur dhe Serbia e të tjerët duhet të respektojnë vendimet, reflektimi i vullnetit sovran të popullit të Kosovës. Janë mësuar emrat e aksionerëve të rinj të kompanisë së telefonisë Telekom. Gjermanët e Deutsche Telekom prekosh kanë negociuar me kompanitë e interesuara dhe në fund mësohet se aksioner do të jetë biznesmeni bullgar Spastus, aksioneri kryesor i Vivacom në Bullgari dhe biznesmeni shqiptar Elviri. Nisma e Partisë Demokratike për veting në politikë u rrëzua nga majoranca në seancën e fundit parlamentare për këtë vit. Palët debatuan për disa orë, ndërsa atë roqi vëmendjen fjalori Lulzim Bashës, i cili në mbrëmje kërkoi ndjesë, si dhe gjatë paradites edhe deklaratat e ish kryeministrit Sali Berisha. Byroja i të roqi vëmendje Berishës dhe Bashës, ndërsa përjashtoi për 10 ditë deputet Flamur Noka dhe Genti Strazeri. Hapet votimi, kush është dakord në Me 52 vota pro dhe 74 kundër, majoranca zoi nismën e Partisë Demokratike për veting të politikanëve. 52 vota pro, 74 kundër, nuk ratohet. Në debatin disa orësh Lulzim Basha foli në fund duke hequr vëmendjen me fjalorin e tij. Të nderuar qytetarë, këta nuk e duan vetingun për një thjesht. Për shumë prej tyre ky do të thotë fundi i karrierës politike. Dhe të bashkohen me ne për të votuar amendamentet kushtetuese, duke ju dhënë mundësinë që propozimet për ligjin e vetingut t'i bëjnë vetë, e t'i sjellin vetë, ne do t'i votojmë me një kusht që të kenë miratimin e Komisionit Venecijës. Lulzimi na vjen për ditë në protest me makinën e pronarit të kompanisë që ndërton tendrin e Unazës. Bufa na dinë që nuk e dim ne lidhjen tënde me kompaninë Victoria Invest, po nuk e dim ne që njëra nga vajzat e tua shumë e vogël e ka emrin Victoria, dhe sigurisht janë disa arsye të kumbarllëkut. Është kumbare e familjes tënde. Është instikti i prindrit, dhe për atë që bëre instikti i parë që të të fusja një grusht, por unë dalë nga dy gjëra. E para punës, që të prekësh mutin, bëhesh vetë pis. Të prekësh mutin, bëhesh vetë pis. Automjeti im prej 6 vitesh është në lizë nga kompania Mektrin. Tonet më të qeta të paradit u thyen nga paralajmërimet e Berishës. Vetingu i politikës po përdoret vetëm si një kartë morale. Sipas parimit, kush del kundër saj, diçka ka. Kjo iniciativë është një gjysmë akmarrje ndaj faktorit ndërkombëtar, i cili vuri si kusht të integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian vetingun e gjyqësorit. Këtë amandament i cili të historinë për shqiptar. Përndryshe, ju garantojmë se forca kul nga këto karrike. Përndryshe, gati në rrugë të sheshet e Shqipërisë do ushtojnë, o djemë rëmbenjam, ja vdeke ja liri. Këto ish kryeministrit tingëlluan si nxitje për dhunë në veshin e socialistëve që kërkuan dënimin e tij nga byro.
Sali Berisha u shpreh në kuvend me thirrje antikushtetuese, bëjnë thirrje për rrëzimin e rendit kushtetues. Vartë një këngë politike, a shumë ka hyrë të merri sa i konsideroni si thirrje për rrëzimin e rendit kushtetues. Ndaj thirrjeve të Berishës reagoi në tuit kryeministri Rama, duke theksuar se nuk ndjej rrezikuar nga fjalët e paraardhësit, por i keqardhur për atë që e quan shthurje verbale të Berishës, të cilën ja kanë gjitur edhe shumë të rinjve, shton Rama. Sipas tij, Shqipëria po turprohet në ekranet e Europës me pamjet e parlamentit të kthyer në një show pularie nga opozita. Socialistët mbledhin të hënën kryesinë e tyre për t'i bërë gjyqin në qeverisë në një moment kur, si shta vetë kryeministri, studentët i dhanë një shuplak të fortë. Rama ka pranuar vetë se është koha për ndryshime të mëdha, ndërkohë ka ministra jo funksional dhe që nuk marrin përgjegjësi, siç e tregoi rasti i fundit me ministren e arsimit. Gati gjysma e ministrave kanë mbi 5 vizur, çka e ka kthyer këtë qeverinë e mandateve të gjata dhe punëve të shkurtra. E para, protesta i dha një shuplak qeverisë. E dyta, protesta i dha një grusht opozitës. Dhe e treta, protesta i dha një shpresë shoqërisë. Protesta e studentëve ishte shuplaka e fundit që e shkruar nga përhumbja që kishte kapur qeverinë që për mbyllje së basteve që ishte një moratorium i rëndësishëm. Qeveria e pas zgjedhjeve të 2017-s nuk ka prodhuar asnjë reformë serioze, e vetmja që i ka mbetur reformoi veten. Nga kjo shuplake të rinjve, revolta e të cilëve në fakt është kundër varfërisë që si lëshon shqiptarët, Rama tregoi se ishte gati edhe për me të thella. Pjesë e gjatë dhe pjesë e mënyrës funksionimit mëtejshëm të kësaj shumice dhe të kësaj qeverie që duhet të nxjerrë reflektime të mëdha dhe duhet të bëjë ndryshime të mëdha në mënyrën se si i qaset problemeve fal kësaj shuplake që ka marrë. Protesta 17 ditore e studentëve në fakt ishte e fundit e një serie ngjarjesh dhe skandalesh që përfshin qeverinë për gjatë më shumë se një viti. Në fakt, qeveria ka bërë disa ndryshime të pjesë. Dosja Abila i solli largimin e Sajmir Tahirit nga qeveria, e më pas erdhi Babalja, e cila edhe pse sipas prokurorisë ishte një sajes në thelb për Fatmir Xhafajn, antarin e qeverisë së Ramës, qëndronte pyetja për të vëllain e dënuar për trafik droge. Largimi i Xhafajt megjithatë nuk mjaftoi të freskonte qeverinë, e cila në mesin e mandatit të tyre nuk e ka freskin për të bërë ballë shumë sfidave që ka përballë. Atëherë kur mendoi se do të binte qetësia shpërtheu skandali tenderave për unazën e re, por vetëm protesta e studentëve bëri kryeministrin të kuptojë se riparimet e vogla nuk mjaftojnë. Ministrit janë bërë jo funksionale dhe nuk marrin dot përgjegjësi, siç e tregoi rasti i fundit me ministrin e arsimit. Gati gjysma e ministrave kanë mbi 5 vite pa lëvizur, çka e ka kthyer këtë në qeverinë e mandateve të gjata dhe punëve të shkurtra. Qeveria duket e pasur në njerëz dhe e varfër në ide. Socialistët mësohet se kanë planifikuar mbledhjen e kryesisë së tyre me 24 dhjetor, e cila do jetë një analizë e punës së qeverisë para mbledhjes së asamblesë. Rama ka dhënë sinjale se do të bëjë ndryshime, ndërsa duket se ka ardhur koha që ato të jenë shumë të thella, sepse perceptimi popullor është se qeveria nuk ka funksionuar dhe se në këtë mandat të dytë ka patur shumë fjalime, projekte dhe pak rezultate. Ndryshimi i ndonjë ministri për të kënaqur egon e protestuesve nuk do të jetë zgjidhje as për studentët e as për vendin dhe as për vetë majorancën e Ramës. Studentët ngelës po e ndihmojnë Ramën të heqë ministrat ngelës. Studentët kanë vendosur të ndalojnë protestën e tyre gjatë ditëve të festës. Shumica e studentëve janë shpërndar pranë familjeve të tyre. Sot ata thanë se nëse kryeministri nuk reflekton për plotësimin e 9 kërkesave që kanë paraqitur, do të rikthehen me protesta në janar. Ndjekim Kristi Gongon. 21 dhjetori, dita e fundit e mësimit në universitete para festave të fundvitit, shënoi njëkohësisht ditën e fundit të protestës për studentët. Nga nesër sheshi para kryeministrisë do të jetë bosh. Protesta e studentëve ka përfunduar dhe do të kthehet sërish nëse ende nuk janë plotësuar 8 kërkesat e tyre. Kjo që do i lihet kryeministrit për reflektim. Nga shumica e universiteteve, studentëve, është vendosur që të kemi një periudhë pushimi që tani deri në janar, deri në fillim të shkollës, dhe të hënën e parë që të vim të vazhdojmë përsëri me protesta. Kanë vendosur që të shkojnë në shtëpitë e tyre në një farë mënyrë edhe për të rikuperuar kohën që kemi humbur nga shkolla, për të mësuar, edhe për të pushuar, edhe festat janë. Shpresoj që kryeministri të reflektojë dhe të ndërtojë një strategji të re. Ti pranoj ato 8 kërkesa dhe ne t'i kthemi auditorëve dhe të vazhdojmë punën nëpër fakultetet. Ndryshe nga ta, studenti Klajdi Bello mendon se qoftë dhe i vetëm do të vazhdojë protestën. Policia ka marrë 4 protestues,
prej ku 2 prej tyre janë dhunuar. Unë jam një nga ata që do vijoj protestën sot në orën 17 të gjitha ata shqiptar, jo më student, kush doj të iki të haj baklava në shtëpi të vijoj. Ne do të qëndrojmë këtu, unë edhe i vetëm. Top Channel transmetonte nga Universiteti Politeknik i Tiranës protestën e parë të studentëve, e cila në ditët në vijim u përhap në të gjitha universitetet e Shqipërisë. Nuk paguaj korruptimin! Studentët e Politeknikut kanë qenë të parët të cilët bojkotuan mësimin, dhe më pas studentët tjerë ju bashkuan duke krijuar kështu një bojkot kombëtar. Prej 17 ditësh, auditorët e këtij fakulteti qëndrojnë bosh, dhe si dihet nëse do të vazhdojnë të jenë të tilla pas mbarimit të pushimeve në 7 janar. Për Top Channel, nga Fakulteti i Arkitekturës, Urbanistikës dhe Inxhinierisë Ndërtimit, Kristi Gongo. Zbulohet fatura financiare e paktit për universitetin që qeveria i ka propozuar studentëve protestues. Premtimet për rritjen e buxheteve të universiteteve deri në 2 fishim çojnë në 100 milion euro investimet për arsimin e lartë dhe konviktet e universiteteve. Qeveria ka përgatitur një projekt vendim që ndryshon buxhetin e shtetit për vitin e ardhshëm, duke dyfishuar fondet për arsimin universitar dhe kërkimin shkencor. Projekt vendimi është pjesë e paktit për universitetin, pikat e të cilit kryeministri Edi Rama i ka publikuar në portalin Shqipëria që duam për të pritur sugjerimet e studentëve. Sipas tabelave zyrtare në buxhetin e vitit të ardhshëm, qeveria ka përcaktuar 7.4 miliard lekë për arsimin e lartë. Por projekt vendimi i ri e çon këtë shifër në 14.9 miliard lekë, pra 2 herë më shumë. E njëjta mas rritje parashikohet edhe për fondet për shkencën, të cilat nga 620 milion lekë që janë parashikuar në buxhetin e miratuar, ndryshojnë në 1.2 miliard lekë. Paralelisht veç rritjes së shpenzimeve për universitetin, në projekt akt parashikohet edhe një fond emergjence me vlerë 5 miliard lekë, i cili do të përdoret për përmirësimin e konvikteve dhe infrastrukturës universitare në të gjithë Shqipërinë. Në total, të 3 ndryshimet e rrisin financimin publik për arsimin e lartë dhe infrastrukturën universitare me 13.1 miliard lekë, ose mbi 100 milion euro, krahasuar me buxhetin e miratuar. Megjithatë, këto masa janë ende në stad propozimesh, të cilat qeveria ka premtuar t'i miratoj vetëm pasi studentët të pranojnë dialogun. Vetë kryeministri Edi Rama i ka bërë thirrje disa herë studentëve në protestë të ulen në dialog me qeverinë për t'i hapur rrugë ndryshimet ligjore për plotësimin e kërkesave. Por kjo thirrje është refuzuar nga studentët, të cilët nuk pranojnë dialog, por i kërkojnë qeverisë që të miratojë kërkesat e tyre. Në të kundërt, protestat do të vazhdojnë. Ky është Top Channel. Top Channel zbulon letërkëmbimin mes kryeministrave të Serbisë dhe Shqipërisë. Brnabiçi ankoi Ramos për vendimin e taksës 100% dhe i sugjeron rishikimin e njojës së pavarësisë. Përgjigjja e Ramos është se Kosova është shtet sovran dhe i pavarur dhe Serbia e të tjerët duhet të respektojnë vendimet, reflektim i vullnetit sovran të popullit të Kosovës. Serbia i kërkon Shqipërisë të rishikojë qëndrimin e saj ndaj pavarësisë së Kosovës. Vetë kryeministria serbe i ka dërguar 2 letra homologut shqiptar Edi Rama, ku i kërkon që të përdor atë që ajo e quan ndikimin e tij në Prishtinë, në mënyrë që Kosova të zbatojë marrëveshjet ndërkombëtare, ndër të cilat të heqë dorë nga ushtria dhe taksa 100%. Letra e parë mban datën 16 nëntor dhe vjen e shkruar me një gjuhë të cilën rëndom diplomacia serbe e përdor në kulmin e propagandës antishqiptare në seancat e Këshillit të Sigurimit DMGR. Kryeministria serbe ankohet për atë që e quan shtypje dhe krime kundër popullit të saj, që vazhdojnë pa pushim dhe kërcënojnë të përshkallëzohen më tej. Po ju a kërkojmë qenë se keni njohur të ashtu quajtur në Republikë të Kosovës si një shtet pavarur, në mënyrë që ju të përdorni ndikimin tuaj ndaj Prishtinës, që t'i bindet marrëveshjeve dhe ligjeve ndërkombëtare. Në rast se në kundërshtim me ndikimin tuaj ata vazhdojnë të shkelin marrëveshjet dhe paktet ndërkombëtare, ju kërkoj të rishikoni pozicionin tuaj në mbështetje të pavarësisë. 6 ditë më vonë, pa marrë një përgjigje për letrën me tone patetike, ku shqiptarët dhe qeveria në Kosovë fajsoheshin për të pavërteta, kryeministria serbe i drejtohej sërish Ramës me një letër të dytë. Në këtë letër, Brnabić me tone më të zbutura dhe argumente ekonomike, flet për pasojat e taksës ndaj mallrave serbe dhe dëmin që sipas saj po i bën klimës së biznesit në Ballkanin Perëndimor. Më në fund, përgjigja i vjen 2 javë më vonë, në një letër ku kryeministri shqiptar i kujton homologet serbe krimet e shtetit të saj në Kosovë, njohjet dhe përparimet e Kosovës pas luftës. E dashur kolege, është thjesht e pamundur për mua që të kuptoj thirrjen tuaj që të rishikojmë pozicionin tonë në mbështetje të pavarësisë
Qëndrimi i Shqipërisë është se Kosova është shteti pavarur dhe vend sovran, që i merr vetë në mënyrë të pavarur vendimet e saj, të cilat Serbia dhe të tjerët duhet i respektojnë si reflektimi i vullnetit sovran të popullit të Kosovës nëpërmjet udhëheqësve të zgjedhur në mënyrë demokratike. Rama i kujton Brnabiçit angazhimet e tij së bashku me presidentin e saj Aleksandar Vučić dhe se kanë rënë dakord të arrijnë pajtimin përmes bashkëpunimit rajonal, gjë që ju thot kryeministri e keni shkelur me pengesat që po i nxirrni Kosovës për anëtarësime në organizata ndërkombëtare si Interpol apo në UNESCO. Kandidimi i ish-ministrit Ridvan Bode në bordin e Bankës së Shqipërisë është kthyer në ten debati mes mazhorancës dhe opozitës. Partia Demokratike e quajti Boden kandidat të Ramës dhe e thekson se opozita duhet të ketë përfaqësuesin e saj. Një ditë pasi parlamenti miratoi 5 nga 6 kandidaturat për bordin e Bankës së Shqipërisë, opozita kërkoi që të kishte edhe ajo një përfaqësues, duke theksuar se këtë të drejtë ja njeh kushtetuta dhe ligji. Çdo lloj veprimi që do të çojë në kapjen e Bankës Shqipërisë në dorën e një force të vetme politike asaj që qeverisë, thyen drejt për drejt kushtetutën. Hapni legjislacionin për çështje të tjera. Një kandidat, 28 firma, në mënyrë që të fragmentohet grupi dhe mos ketë grupi deputetëve të mos ketë kontroll nga një dorë vetme. Nëse ju do të kishit përzgjedhur një nga ato kandidatura që kanë aplikuar dhe kanë shfaqur interes, sigurisht bujrum mund ta kishit sjell. Nuk e ke sjell zotri. Një merak më vete, demokratët e kishin për Ridvan Boden, ish-ministrin e tyre të financave në kohën e 2 mandateve të qeverisë Berisha, të cilin tashmë e shohin me sy tjetër. Qëndrimi zyrtar i Partisë Demokratike është bërë i qartë nga kryetari i saj. Juve që ne nuk pranojmë që kandidaturat që propozon Partia Demokratike t'i propozoj majoranca. Ridvan Bode nuk është përfaqësues i Partisë Demokratike, por është i Edi Ramës. Nuk mund vi dita që Erbylyk Bashi t'i bëj gjyqin Ridvan Bodes këtu në këtë seancë. Ta thotë që e kemi kapur ne Ridvan Bode, kur Ridvan Bode sigurisht që ka qenë ministër në dy qeverisje të ndryshme të Partisë Demokratike, edhe në saliun e parë, edhe në saliun e dytë. Edhe zonja Suela Popa, Tavo, është sigurisht një kandidaturë e cila nuk mund të konsiderohet i Partisë Socialiste. Përballë pikpyetjeve edhe mes të majtëve mbi propozimin e Bodes, kryeministri Rama ka shpjeguar se ka zgjedhur atë për shkak të aftësive profesionale, me qëllim për të shërbyer Bankës së Shqipërisë. Tirana miratoi buxhetin për vitin e ardhshëm. Këshilltarët e PD-s dhe LSI-s nuk morën pjesë, ndërsa votoi pro PDU. Këshilli Bashkiak i Tiranës votoi buxhetin e vitit 2019. Bashkia më e madhe në vend me rreth 1 milion banor do të ketë një buxhet 12% më të madh për vitin që vjen. Ajo që bën diferencën është që kemi bërë gjithën këtë pa shtuar asnjë taks. Janë taksuar vetëm milionerët tek taksa ndërtimit. Asnjë nga familjarët nuk ka paguar asnjë taks më shumë. Kjo është shkollave që thonë ka pas qenë taksa gjelbrimit. Të pranishëm në mbledhje ishin këshilltarët socialistë dhe ata të PDU-s në opozit. Mungonin përfaqësuesit e 2 partive më të mëdha opozitare të PD-s dhe LSI-s. LSI-ja shkoi edhe në Durrës, shkoi edhe në Shkodër për të kaluar buxhetin. Nuk vjen në Tiranë. Pse s'është LSI-ja këtu për ndihmën ekonomike? Flet tër ditën për varfërinë? Ku janë këtu? Sot do votojmë ndihmën ekonomike. Ku janë? Flet tër ditën që njerëzit po i lini njerëzit në rrugë. Ne sot do japim 1102 kredit buta. Kryetari i Bashkisë shpalosi planin afatmesëm deri në vitin 2021 për ndërtimin e shkollave, kopshteve dhe rrugëve të reja. Momentalisht ne kemi filluar dhe ka mbaruar projektimi i 8 godinave të reja prap nga qeveria gjermane. Tika ka marrë përsipër, siç është njoftuar nga kryeministri, për të bërë një pjesë tjetër të godinave. Kemi filluar në disa godina me donator, dua t'i ftoj të gjithë sipërmarrësit e Tiranës, siç na ndihmuat me kopshtet dhe me çerdhet, kemi nevojë për këtë ndërhyrje në godinat e qytetit student. Velia e akuzoi Lulzim Bashën dhe Jorida Tabakun për kohën kur përkatësisht ishin kryetar dhe nënkryetare e Bashkisë. Ti mbaroj këtë punë, edhe kushdo që ta sabotoj këtë qytet deri në pafundësi. Ja po sigurisht pa sukses, as me diversion, as me broçkullat e ish kryetarit edhe nënkryetares, me leje që s'ekzistojnë, kur i kanë bërë vetë ato që akuzojnë tjerë. Ata punët e tyre i kanë mbyllur. Pasaportat i kanë Holland, të ardhmen e kanë Holland, shtëpitë pa leje i kanë bërë vetë, leje për ndërtim ka të sipër kanë bërë vetë, nuk keni shpresë me ta. Pak përpara fillimit të mbledhjes së fundit për këtë vit, banorët e Astirit dhe të Bregut të Lumit protestuan para bashkisë kundër prishjeve të shtëpive dhe për shpronësimet.
Janë mësuar emrat e aksionerëve të rinj të kompanisë të telefonisë Telekom. Gjermanët e Deutsche Telekom prej kohësh kanë negociuar me kompanitë e interesuara dhe në fund mësohet se aksioner do të jetë biznesmeni bullgar Spas Rusev, aksioneri kryesor i Vivacom në Bullgari dhe biznesmeni shqiptar Elvin Guri. Telekom Albania është në mbyllje të negociatave për shitjen e kompanisë tek aksioneri kryesor i shoqërisë bullgare të telekomunikacioneve Vivacom, Spas Rusev. Operatori shqiptar i rrjetit celular ka disa kohë që negocion me blerës të ndryshëm dhe mësohet se procesi përshkon drejt përfundimit. Sikurse është raportuar edhe më herët, Deutsche Telekom do t'ia shes degën shqiptare zotit Spas Rusev, i cili punon në partneritet me Elvin Guri, një investitor i mirënjohur shqiptar që ka jetuar në Bullgari 20 vitet e fundit. Nuk që e mundur që t'i merre një koment zotit Spas Rusev për këtë operacion, ndërkohë i pyetur lidhur me këtë transakcion, zoti Guri tha se nuk mund të bënte komente për procesin në vetvete. Megjithatë ai shtoi: Kam kohë që mendoj të investoj në Shqipëri, duke qenë se kam 27 vjet që jam larguar e konsideroj si detyrim moral të gjej mënyra dhe mjete për të investuar në vendin tim. Sot Shqipëria është një destinacion i qetë dhe tërheqës për investime, sidomos për dikë si unë. Aktualisht Vivacom me aksioner kryesor Spas Rusev është kompania më e madhe e telekomunikacioneve në Bullgari. Ajo pati një vit të fuqishëm financiar në 2017 sa i takon anës operacionale dhe performancës financiare, me 455 milion euro të ardhura dhe 165 milion euro fitime, kurse aksioneri tjetër që është Elvin Guri ka punuar si bankier, themelues kompanie dhe drejtor si dhe investitor për më shumë se 20 vjet. CV-ja e tij përfshin eksperienca të shumta si në Price Waterhouse, Berge dhe PNB Paribas. Kompania e tij River Styx Capital ka qenë e përfshirë në transaksione në disa shtete në rajon dhe më gjerë. Ai ka studiuar në Universitetin Amerikan në Bullgari dhe në Universitetin e Oxfordit. Fundjava dhe ditët e Krishtlindjeve do t'jenë me motë të qëndrueshëm dhe pa reshje. Temperatura do të shkojnë deri në 16 gradë Celsius. Festa e Krishtlindjeve këtë vit në territorin e Shqipërisë nuk do të jetë e bardhë. Sipas meteorologëve, viti 2018 do të mbyllet me një mot të qëndrueshëm, ku temperatura më ulët do të shënohet në ekstremin verior. Këtij fundviti do t'i mungojnë reshjet e shiut dhe të dëborës. Në mesditë, temperaturat do të shkojnë deri në 16 gradë Celsius. Krishtlindjet këtë vit në fakt parashikohen të jenë në ndikimin e motit të qëndrueshëm, pra nuk parashikohet të kemi reshje duke përjashtuar vetëm ekstremin verior në sasi shumë të pakta. Pjesa tjetër e territorit do jetë kryesisht me kthjellime dhe vranësira të herpasershme. Pritet një rënje e lehtë të temperaturave në orët e para të mëngjesit, duke bërë që në zonat malore temperaturat më ulët të zbresë deri në -3, ndërkohë mbeten relativisht të larta vlerat e mesditës rreth vlerës 15 apo 16. Për sa i përket temperaturave nga java tjetër, pra edhe duke përfshirë këtu edhe fundin e muajit, pritet që të kemi një rënje graduale të temperaturave, ku sërish zonat malore do zbresin deri në -3 apo -4, ndërkohë mbetet të themi që do kemi temperatura relativisht të larta në orët e mesditës. Pra, do kemi Krishtlindje të ngrohta, do të thoja. Tjetër ndryshim në administratën e presidentit Trump. Sekretari i mbrojtjes James Mattis do të lërë detyrën në fund të muajit shkurt. Ilir ekonomi i zërit të Amerikës do të na sjellë më shumë detaje. Ilir, si është pritur në Washington largimi i sekretarit të mbrojtjes Mattis, i cili shihet veçanërisht si një mbështetës i fortë i NATO-s? Po Genta, po bëj një parantezë të shkurtër këtu. Dorëheqja e sekretarit të mbrojtjes vjen në një kohë kur në Washington vlojnë polemikat rreth një pjese të buxhetit që përfshin fondet për sigurimin e kufirit. Në rast se Kongresi nuk miraton sot $5 miliardë të kërkuara nga presidenti Trump për ndërtimin e një muri me Meksikën, atëherë presidenti ka thënë se nuk do ta nënshkruajë projektligjin për buxhetin dhe kjo automatikisht sjell mbylljen e përkohshme të një pjese të qeverisë sonte në mesnatë. Për sa i përket dorëheqjes së sekretarit të mbrojtjes James Mattis, ajo po shihet me shqetësim edhe nga vetë republikanët e presidentit Trump. Kam parasysh këtu kreun e shumicës republikane të Senatit, Mitch McConnell, një nga politikanët më të fuqishëm të Washingtonit, i cili tha se ndjente keqardhje për largimin e zotit Mattis, sidomos për faktin se dorëheqja e tij vjen si pasojë e mosmarrveshjeve, mospërputhjeve të mpreta me presidentin Trump për aspektet kryesore të rolit të udhëheqjes të Amerikës në botë. Ai tha se për Shtetet e Bashkuara është me rëndësi thelbësore që të ruajnë aleancat e pas luftës dytë botërore
dhe të kuptojnë qartë se cilët janë miq dhe kundërshtarët e Amerikës, të kuptojnë se vende si Rusia hynë tek ta të fundit pra të kundërshtarët. Një senator tjetër, Marco Rubio i Floridës, tha se nga letra e dorëheqjes së sekretarit Mattis del fare qartë se vendi po ecën drejt një serie gabimesh të rënda politike që e vënë Amerikën në rrezik sipas tij. Natyrisht Siria ka qenë një ndër çështjet ku midis presidentit Trump dhe sekretarit mbrojtjes James Mattis ka patur tensione, por tensione ka patur edhe për presidentin rus Vladimir Putin. Pikpamja e sekretarit Mattis është se presidenti rus përpiqet të minojë NATO-n, përpiqet të sulmojë demokracitë perëndimore, ndërsa presidenti Trump ka shkaktuar shqetësim i disa aleatëve me thirrjet që Rusia të pranohet përsëri në grupin e vendeve më të industrializuara. Genta? Ilir Ekonomi direkt nga Zëri i Amerikës në Washington. Faleminderit për informacionet. Skënderbeu nuk ditë të fitoj pasi skuadrën korçare mundi edhe Kamza, ndërkohë në javën e 18 të Superligës Tirana thyen flamurtarin. Skënderbeu zhytet akoma më thellë në krizën e tij. Skuadra Orges Shejt pësoi një tjetër humbje këtë radhë ndaj Kamzës duke regjistruar disfatën e 4 radhazi për të mbyllur vitin 2018 dhe fazën e dytë të kampionatit në mënyrën më të keqe të mundshme. Ai që i dhuroi 3 pikë skuadrës së Ernest Gjokës ishte Fukui, me golin e shënuar në minutën e 43 të sfidës në limitet e pozicionit jashtëloje. Ajo e zhvilluar ndaj Kamzës duhet ishte pika e kthesës për Skënderbeun që vinte në këtë përballje me vetëm një pikë të fituar në 4 ndeshjet e fundit, por edhe këtë radhë skuadra kampione e vendit doli duar bosh. Kamza arriti të ruajë me fanatizëm avantazhin e krijuar në fundin e pjesës së parë, pavarësisht tentativës së skuadrës korçare për të ndryshuar fatin e kësaj sfide. Fitore shumë të rëndësishme arriti edhe Tirana që mundi një skuadër si flamurtari me rezultatin 1-0 dhe shkon në 17 pikë. Njeriu i ndeshjes u bë Hasani që shënoi golin e vetëm të këtij takimi për Bardeblut. Gjithçka ndodhi në minutën e 88 kur të gjithë po mendonin se skuadra do dilin nga fusha e lojës me nga një pikë secila, pavarësisht rasteve të krijuara kur Hasani arriti të mposh portierin Koliçi pas një veprimi të bukur individual në zonë. Por du theksuar është konfuzioni krijuar disa minuta para shënimit të golit për një karton të kuq të dhënë Pollozhanit pas një prekje të topit me dorë, por më pas arbitri Koçi pas këshillimit me ansorin e ktheu vendimin e tij. Java e 18 e Superioris do të vijojë me ndeshjen e së shtunës mes Teutës Delaçi dhe ato të së dielës Kuksi Kastrioti dhe luftëtari Partizani. Në Tiranë zhvillohet një sfidë e vlefshme për titullin botëror në kickbox. Për kategorinë 75 kg ndeshen Adriatik Çami dhe marokeni Zeruali. Sportisti Dibran flet për përgatitjet dhe emocionet për ndeshjen që zhvillohet nesër. Të shtunën në ambientet e Feti Borovës në Parkun Olimpik të Tiranës, do të zhvillohet dueli kickboxit për titullin botëror për peshën deri në 75 kg, me sportistit shqiptar Adriatik Çami dhe marokenit Ayub Zeruali. Dibrani që vetëm përpara pak ditësh festoi 39 vjetorin e tij të lindjes tashmë ka filluar përgatitjet për këtë përballje të titullit, të cilën kërkon ta fitojë në vendlindjen e tij në Shqipëri. Çami nuk e fsheh optimizmin e tij për fitoren e kësaj ndeshje edhe pse e njeh shumë pak rivalin e tij. Sigurisht pa mohuar të papriturat që mund të ndodhin në këtë duel. Kam 20 vite që merr me kickboxing. Kam marrë pjesë në shumë evenimente që janë zhvilluar brenda shtetit grek edhe jashtë. Edhe në fund thash që për titull botëror thash ta bëj në vendin ku unë jam edhe kam gjithë shqiptarët. Adriatik Çami që prej 22 vitesh jeton e stërvitet në Greqi, tashmë prej 7 vjetësh bashkëpunon dhe stërvitet nga trajneri grek Angelos Stamatiadis. Prej 7 vitesh punoj me Camin. Është një sportist e njeri i mirë, ndihmon edhe sportistët e tjerë. Ai mezi e ka pritur këtë moment për të zhvilluar një duel për titullin botëror në Shqipëri. Kjo sepse është edhe ndeshja e tij e fundit. Adriatik Çami nisi karrierën e tij në kickbox në vitin 96 në nivelin amator. Në vitin 2003 ai u bë sportist profesionist i kësaj disipline. 39 vjeçari ka punuar me disa trajnerë në karrierën e tij dhe ka marrë pjesë në disa evenimente në Greqi dhe Europë. Në vitin 2005 u shpall kampion ballkanik dhe nën kampion Europe, ndërsa në vitin 2016 fitoi titullin evropian deri në 75 kg, pasi mundi polakun Beinias në duelin e zhvilluar në Bullgari.